Rritja temperaturë, por edhe moti i këthilët, ka silën velipoj djetra turistë, cilët janë drejtuar kësaj pike turistike në plajën e velipojës, për të kaluar një ditë ndryshe, një fundjavë, e cila është favorizuar se suristat dhe i kushteve atmosferike. Por gjithë si turistët, gjatë kësaj të djele, janë përbalur me një grumë të manë me turinës, se ka silë deti suristat i baticave të mdha, që kanë qënë prezente gjatë ditëve të fundit. Kushtet e përmirësuara atmosferike dhe dita djelë kanë bërë që vizitor të shumët të zgjedhin bregdetin e Velipojës për të kaluar një dit ndryshe, Vetëm dy jaf pas i shkodra, umbulua nga reshjet e dëborës e me pas kaloj një situatio të zakonçme, sa i takon për mbytjeve, duket se më në fund shkodranet e më gjërë, mund të shiojnë rejzet e para pranverore, e ku më mirë se në bregdet. Me gjitha të, janë vetëm rejzet e djeli që kanë zbukuruar këtë dit marsi, pas i mjafton një vishgimi thjesht, për të parë se në Velipoj këtë zezon ka shumë gjëra për të përmirësuar, Pak dit me par, deti vërshoj në hapsirën nërnore, duke e mbuluar atë me uj, e duke siel në beturinat të shumë të në breg. Uj është tërhequr, por në beturinat jo, ato janë shpërndar kudo në rërë, duke kryuar një imaj, jo të denjë për një destinacion turistik dhe perl të natyres në vëriu e Shqipëris. Në këto rëthane, alin nevoja imediate për një aksion serios pastrimi në bregdetin e velipojes në mënyrë që këta vizitor e shumë të tjerë që priten të vinë për gjatë sezonit veror, të mund të shiojnë vetëm detin, por edhe që natën me një mjedis të pastër